Mirë, tashmë është përcaktuar, do të ketë një qeveri teknike në Maqedoninë e Veriut, e cila do të çojë vendin drejt zgjedhjeve. Kemi një kryeministër shqiptar, ai do të jetë kreu i kuvendit, zoti Talat Xhaferi, por për të mësuar më shumë se si do të funksionojë kjo qeveri teknike, si do ta çojë ajo drejt zgjedhjeve Maqedoninë e Veriut, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me Ferikan Eliazin. Ferikan, mirëmbrëma, të përshëndes. Duket se tashmë gjërat janë edhe më të qartë, apo jo? Talat Xhaferi do të jetë kryeministri teknik i cili do të drejtojë vendin drejt zgjedhjeve teknike. Çfarë dim për sa i përket formimit të kësaj qeverie teknike dhe kryeministri teknik, a janë hedhur hapat e para? Po, Ilir, atëherë duke marrë parasysh se tashmë ka një marrëveshje politike me të cilën, domethënë, u nominua zotri Talat Xhaferi nga BDI-a për shkak të një marrëveshjeje politike të mëhershme të para disa viteve kur kishim një krizë politike që para çdo zgjedhjeve, para 100 ditëve të çdo zgjedhjeve të rregullta të ketë një qeveri teknike në të cilën kryeministri do të jetë i propozuar nga BDI-a apo nga Partia më e Madhe Shqiptare. Dhe në këtë rast u propozua zotri Talat Xhaferi, i cili pritet prej datës 28 janar të marrë këtë post. Mirë po, duke marrë parasysh se ne deri tani kemi drejtuar edhe postin e zëvendës kryeministrit të parë, që i bie zëvendës kryeministri kryesor, domethënë pas rolit që e ka kryeministri, domethënë një prej më të rëndësishmeve, i bie që thuajse gjithë qeverinë do ta udhëheqin shqiptar për 100 ditët para zgjedhjeve, sepse edhe Talat Xhaferi dhe Artan Grubi do të jenë në këtë post, sepse teknikisht, domethënë posti i zëvendës kryeministrit të parë nuk është parapar që të ndryshohet apo të zëvendësohet në qeverinë teknike, edhe pse në praktik të rregull, domethënë ku nuk do të kishim ndonjë qeveri të rregull, zakonisht mbahet një balancë etnik nëse ministri apo zëvendës ministri është pala maqedonase, ai në postin tjetër të jetë shqiptar apo anasjelltas, domethënë gjithmonë mbahet një balancë etnik, ndërsa tani për herë të parë, për shkak të këtyre marrëveshjeve dhe për shkak të gjendjes aktuale, do kemi edhe kryeministrin, por edhe zëvendës kryeministrin shqiptar. Në këtë qeveri teknike do marr pjesë edhe VMRO-DPMNE-ja, partia më e madhe opozitare në maqedonase. Po deri në këtë moment nga deklarimet publike që ata i kanë patur, nuk është se kanë bërë të qartë nëse do të marrin pjesë, nëse do të pranojnë që të kenë ministrat e tyre në qeverinë teknike, edhe pse është një obligim ligjor në të cilin e kanë patjetër ta plotësojnë të gjithë, domethënë partitë politike, dhe duke marrë parasysh se ato posti ministrit të brendshëm, sidomos dhe disa poste të tjera ministrore, është e domosdoshme që t'i mbajë opozita maqedonase, që të ketë kredibilitet apo të ketë besueshmëri procesi zgjedhor, besoj që do duhet t'i mbajnë, mirë po gjithçka është e prishme prej VMRO-DPMNE-s dhe hallin më të madhe kanë tani për momentin Talat Xhaferin, sepse nuk e pranojnë si kryeministër dhe për shkak të bagazhit të tij, ata e quajnë edhe si njeri i cili ka ikur nga armata e shtetit dhe ka kaluar në UÇK, dikush që ka thyer rregulloret e kuvendit dhe ngjashëm, pra ka një historik të përplasjeve me Talat Xhaferin dhe nuk e shohin si një kuadër të denjë për të qenë kryeministër i arshëm. Pra gjatë kësaj periude besoj që fokusi do të jetë në bindjen e VMRO-DPMNE-s që të marrë pjesë në këtë qeveri teknike, që të mos ketë hapësirë për kontestimin e rezultatit eventual të zgjedhjeve që planifikohet të mbahen në muajin maj. Po, a do të shkaktojë probleme mos pjesëmarrja nëse do të jetë kështu e VMRO-DPMNE-s në këtë qeveri teknike? Ferikan, nuk e di, ka komente paraprake duke qenë se siç e the edhe ti, ka gjasa që të mos jetë pjesë e kësaj qeverie? Sigurisht që do të jetë problematike, sepse gjithë ideja e qeverisë teknike është në fakt që të sigurohet që të ketë zgjedhje të drejta dhe demokratike me pjesëmarrjen edhe të pushtetit edhe të opozitës. Pra, që askush mos të ketë dyshime se po manipulohet procesi zgjedhor. Dhe në një moment kur VMRO-DPMNE-ja nuk do pranonte të merr pjesë në institucionet e shtetit, domethënë për përgatitjen e shtetit dhe sidomos nëse nuk e merr Ministrinë e Punëve të Brendshme që është cilësuar si një prej ministrive kyçe, që organizon procesin zgjedhor apo që ndikon në falsifikimin apo mos falsifikimin e zgjedhjeve, besoj që do të jetë problematike, sepse ata pastaj thjesht do të kenë mundësi që ta kontestojnë rezultatin e zgjedhjeve dhe ndoshta edhe ta çojnë vendin drejt një krize politike dhe nuk është e logjikshme që ata të refuzojnë. Mirë po, shoh se taktizojnë opinion të paktën me këtë momentin e zgjedhjes së Talat Xhaferit, e kontestojnë figurën e tij dhe këtë e përdorin si argument për mos pjesëmarrje eventuale në qeverinë teknike. Mirë po,
ndek ako dhe pritet që thjesht të binden deri në fund se do e mos duhet të jenë pjesë kësaj qeverie teknike nëse duan zgjedhje, nëse duan zgjedhje drejtat e demokratike, që është një prej kërkesave të dyre të kakmoshme, do të thënë, kanë qenë një prej personave kryesor, prej partive kryesore të cilat vazhdimisht kanë ngulur këmbë që duhet kemi zgjedhje dhe tani që kemi zgjedhje nuk është e logjikshme që mos të kenë dëshirë që të marrin pjesë në institucionet që do të përgatisin në fakt zgjedhjet. Po, Ferikan, faleminderit shumë për informacionet. Të uroj mbrëmje të qetë.